Zoti Ahmeti e ka vlerësuar si të jashtëzakonshme situatën aktuale të mbërthyer nga qëndrime të kundërta për vendosjen e klimës që do të garantonte zgjedhje të lira e të ndershme. Ai la të kuptohet se konform kësaj, gjatë ditës do të merren edhe vendime të jashtëzakonshme. Pavarësisht a është 24 apo lëvizje numerikisht me disa ditë nuk ka rëndësi për bashkimin demokratik për integrim. Ne me partneritet kemi qenë dhe do mbetemi me komunitetin ndërkombëtar si partner të cilët kemi menaxhuar, kemi punuar bashkarisht tash e 15 vite radhës. Këto komente kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim i bëri gjatë tubimit të partisë së tij në qytetin e Gostivarit, ku shpalosën projektet e realizuara gjatë mandatit të deri tanishëm qeverisës. Aso kohë ne prezentuam një platformë 1081 projekte me vlerë të përgjithshme prej 2.6 miliard euro. Sot këtu para jush ne prezantojmë dhe vendisim projekte të cilët arrin një vlerë rreth 2 miliard euro dhe një numër prej 864 projekte. Ne jemi të betëdijshëm si jo të gjitha premtimet të cilët janë bërë në platformë janë edhe të realizuara. Mirëpo, të gjitha ato që ishin të premtuara, të gjithë janë në realizim e sipër. Ndërkaq, duke folur në emër të komunave që drejtohen nga BDI, numri 1 i komunës së Zhelinës, Fatmir Izairi, tha se me gjithë mangësit, decentralizimi i pushtetit është treguar i suksesshëm. Kjo në kupton mjetet të sigurta, burimet të sigurta, nga të vëshera që e varen për çdo muaj, mjetet të sigurta nga tatime personale, nga kompetenca që ushtrojnë, sidomos në fushën e urbanizmit, në fushën e buxhetit dhe financave, arkëtojnë mjetet 100% nga tatimin e pronë, nga tatimin e shkleve, nga taksat komunale. Po ashtu me ndryshimet pozitive ligjore, që usohën ande nga vitit 2011, 80% të këtyre mjetave arktohen nga komunët. Pavarësisht nëse shtyhen apo jo zgjedhjet, shefi i shtapit zgjedhor i kësaj partie, Bekim Neziri, tha se BDI është gati. Pavarësisht nëse do të mbahen me datën 24 prill apo një datë tjetër, BDI është gatshme që sërish të delë në garë zgjedhore dhe me program të konsoliduar e të detajuar me projekte konkrete dobipruese për popullatën shqiptare të siguroj edhe një fitore bindëse. Në BDI thonë se për zgjedhjet e radhës janë formuar mbi 400 shtabe, ku janë të angazhuar rreth 15.000 antarë.